كأنني لست أدري أغفلت ذاك الذي كان في مقدم عمري كلا أغالط عمري كأنني لست أدري أغفلت ذاك الذي كان في مقدم عمري ولم أزل أتمادى حتى تصرم دهري أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد ولذة درشم Fillimisht falemdrojmë Allahun Azza wa Jall, i cili na zgjati jetën dhe na mundsoi që të dëgjojmë fjalët e tij. Lutim Allahun Azza wa Jall që fjalët e tij dhe fjalët e pejgamberit të tij të zonë vend në zemrat tona. E ne edhe më tej vazhdojmë të flasmi mbi shenjat e Kiametit dhe ndersin e kaluar folëm ditë rreth gjykatës që ndodhi në kohën e Ali ibn Abi Talib dhe në kohën e Muawije ibn Abi Sufjan, ku gjykatës ishin Ebu Musa el-Ashariu dhe Amr ibn As ibn Awail rahimahullah. E ne më vazhdojmë edhe më tej të flasmi mbi ndodhin që ndodhen në atë mënyrë siç paralajmëroi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç transmeton Imam Muslimin sahihun e tij, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: تمرق مارقة عند فرقة من المسلمين كابرت دال një grup كابرت دال një grup atëher kur muslimant janë të përçam në di grupe yaktuluha awla taifatayn bil haq chat grup që kapërt dal në kët moment thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka për ta luftu njëri prej këtire di grupëve prej të muslimanve i cili është ma afër të vërtetës. Transmeton gjithashtu Imam Ahmedi, Imam Nesaiu, Imam Hakimi, Ebu Ja'la dhe Ibni Ebi Shejbe nga Ebu Sa'id el-Khudri radiallahu ta'ala an. Që këtë hadith Sheikh Albani e ka radhit prej haditheve të vërteta. Ebu Sa'id el-Khudri radiallahu ta'ala an thot kemi qenë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam ku na shoqëronte Ali ibn Abi Talib, Ebu Bekr Siddiku dhe Omer ibn Khattabi radiallahu ta'ala anhum. Tha duke hecë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju këput nalla pejgamberit sallallahu alaihi wasallam mor nallën dhe ja hodhi pran Ali ibn Abi Talib radiallahu ta'ala an. Tha pastaj hecëm pak e Ali ibn Abi Talib u ndal ta rregullon nallën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith tha njëri prej jush njëri prej jush kam për t'i luftu disa njerëz me një zaman dhe me një ko për shka keq kuptimit Kurani Kerimit në atë mënirë siç i kanë luftu të partë ato që se kanë besu Kurani Kerimin. Ebu Bekr Siddiku radiallahu ta'ala tha atëherë ngritëm kokën të gjithë
Abu Bakr Siddiq radiallahu an, tha ja Rasulallah, mos do qem une aj njani që do t'i luftoj disa njerëz për shka keq kuptimit Kurani Kerimit në atë mënirë si që i kanë luftu të parë ato që se kanë besu Kurani Kerimit. Tha për nga meri sallallahu alaihi sallam, tha jo. Atërë Omer ibn Khattabi tha ja Rasulallah, mos do qem unë aj që ke për qëllim, tha jo. Aj cili do tjetë aj që po ma regulon nalën tim. Tha të gjithë hedhën vështrimi nga Ali ibn Ebi Talib dhe e përgëzuam për këtë lajmë që ja dha për nga meri Allah. Mirë po tha aj nuk e ngriti kokën si që dukë se atë që e pa thonë për nga meri sallallahu alaihi sallam, si u dukë se e kanë dëgju Ali ibn Ebi Talib. Pra vërtet ndodhim në atë mënirë si që para lajmëroj për nga meri sallallahu alaihi sallam më shumë se 30 hadithe si që thot imam ibn Kethiri librin ati El Bidaje wa Nihaj. Që ka ndodhi në këtë kota Ali ibn Ebi Talib, tha pasi që përfundoj gjikimi, si që dim se Ali ibn Ebi Talib o sprovu me disa sprova me caktimin Allahu Azza wa Jall. Pra në kohën Ali ibn Ebi Talib patën dal khawarijët dhe u patën përqendru me një fshat Harura. Mirë po pasi që Abdullah ibn Abbasi diskutoj me to dhe polemizoj u këthi një grupi madhë si që kemi sqaru në dersët e kaluar. Pastaj dhe Ali ibn Ebi Talib diskutoj dhe u pajtuan që të kthehen në Kufa. Mirë po zgjati gat, vetëm se prap u mbrapqën dhe dulën prej Kufës dhe u përqendruan me një vend që e quajnë në Harawan. Në këtë vend u përqendruan gjitha ta që u nuk u pajtuan me Ali ibn Ebi Talib, që për nga meri sallallahu alaihi sallam në shumë hadithe e pat për qëllim këtë grup. Për këtë arsie, thash ndodhi gjikata në Ramazan në vitin 37 dhe përfundoj. Mirë po, Ali ibn Ebi Talib ju pat thonë këtire, pra ne nuk ju nga të smojnë për deri sa ju nuk dërni gjakun e muslimon dhe për deri sa ju nuk preni udhën e muslimon dhe për deri sa ju nuk friksoni musliman na ju lom na atë vend që in nga se Ali ibn Ebi Talib në këtë ko ka qenë i angazhuar me shami dhe sjaruam dersët e kaluar. Mirë po që ka ndohë, erë një lajmë i idhë të Ali ibn Ebi Talib që shka vepruan këta njërë të cilët nuk jo nënështruan apo e keq kuptuan Kurani Kerimin. Tha ndodhi si që erë një njëri prej mesit të khawarijve pasi që u pendu dhe erë të Ali ibn Ebi Talib dhe njoftoj se një sahabi i quajtur Abdullah ibn Kabbab ibn al-Arat, për deri sa i shtëpin e ti bashkë me bashkëshortën e ti dul prej dere, jo kishin nartë të dera khawarijët dhe kur dul Abdullah ibn Khabbab ibn al-Arat e friksuan Abdullah ibn Khabbab dhe e pyetën dhe i than a mos u friksove, tha po, tha prej sodit s'kemo mu friksu nga se patën nërë të dera ati, se patën dëgju se kim transmiton disa hadithe dhe lavdron Ali ibn Ebi Talibin, e lavdron Muavijen dhe nuk fol keq për to. Edhe atëre morën Abdullah ibn Khabbab ibn al-Arat, transmituesi cili e përjetoj këtë ngjarë, transmiton dhe thotë, për deri sa ishin duke shku të lumi në Harawanit për ta therr Abdullah ibn Khabbab ibn al-Arat, tha njani prej atyre mirë një hurë në tokë edhe ngronë.
jo ngritën të gjithë me niza dhe i than, a din çfarë gjunaj ki bo, një hurm e ki mor pa lej, pra shpejto dhe mer leje prej zotnisë hurmës, nga se ke bo një gjunat të maf, asit shdijet të khavarijët, sa i cili ban gjunat të maf, del prej dinit Allah të zëvëgjel. Tha pasta i gjithashtu thuam dhe kaluam, dhe njonin zori shpatën, dhe e mbyti një der, i cili ishtë i jo musliman, të gjithë me një zonë, o tronditën dhe thanë ke bo një gjunat të ma. Kër ndëgjoj Abdullah ibn Khababi, tha që të regoj për një me një gjunat matë madhë, se atë që veprua deri tash të në njofto. Tha të cilën po e bani kundra me, ash më mëkat se sa me hongër një hurm palej. Atër e murën dhe e prejtën e therën Abdullah ibn Khabab ibn al-Arat. Dhe e murën bashkëshortën e ti e cila ishte shtatë zone në muajin e nëmë. Ja therën barkun, e nëzorën fmin dhe hedhen lëmë. Dhe e mbytën bashkëshortën e Abdullah ibn Khabab ibn al-Arat. Kënë dëgjoj Ali ibn Ebi Talib, të vëllal, na po planifikoj me morë shamin, e kuj do t'ja lëmë gratë tonë dhe fmi tonë, a do t'ja lëmë një kalibri si këta, të vëllal, të unë e ju para lajmëroj me shumë hadith, të pengamerit Allah, i cili na ka para lajmëru se një loj njerë si këta, kanë me dalë, që nëse i ndëgjon dhe i shef ato, lecojnë kura një kerim atë shumë deri sa thu, unë e fares jam të lezu. Ta me i pasa namaz bojnë tha që dit, me pasa qërojnë tha që ditës, tha dalim prej dinit Allahut azze o gjel, në atë manirë si kur që del, shi gjeta prej shënjesrës e vetë. Dhe këta dit e kemi sqaru para dili gjerat. Për këtë arsijë tha Ali ibn Ebi Talib, tha vallah, kam dëgju për nga merin e Allah, se në mesin e atyrve ashtë një njeri me dorë të këputur, majën e drorës ati e ka si kur gjit e kafshëve, dhe në majën e kësaj dorë i ka disa qime të bardhë. Kështo tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot Ali ibn Abi Talib, dora e ti nuk ka gjithashtu mrena, ashtë po ajo luhatët kur të hec. Ali ibn Abi Talib përshku një grup të njerëzve shumë në manirë detalë që e kanë dëgju pejgamberin Allah, pasaj tha Ali ibn Abi Talib, tha vëllaj ka thonë për nga meri Allah, i lumët ati që i mbyt ato, dhe i lumët ati që i mbytët për i dorës atin. Dhe ka thonë për nga meri Allah, transmiton Ali ibn Abi Talib, tha me dit musliman, se çfarë shpërblimi kanë, me i mbytën ata, tha do të kishin lënë veprat e qera. Pashtu thot për nga meri Allah, bëjqe e tyre, ka shpërblim të mandë ditën e gjikim. Ali ibn Abi Talib, këndëgjoj për këtë ras, dërgoj delegacion dhe tha, na i dërzoni ato që e kanë bëjt Abdullah ibn Khabab ibn al-Arat. Thanë të gjithë ne e kena mbëjt, dhe me mujt me arrit të koka jote, ta bojmë qishja kena bo Abdullah ibn Khabab ibn al-Arat. Atër Ali ibn Abi Talib në muajnë Muharram, pra në muajnë e par të viti 38 të hijretit, pregaditin e ushtri në rivajet, thuan se kanë qenë 10,000 vet nga onë Ali ibn Abi Talib, ndërsa nga pole e khawarijve kanë qenë 8,000 apo 4,000, si që kemi diskotun këtë numrin e tyre. Pregaditi ushtrien, thetha vallaj,
s'ka për të mbit nga ushtria jon ma shumë se 10 vet, dhe s'kan për të shpëtu nga ta ma shumë se 10 vet. Ali ibn Abi Talib, me gjitha ta tenton ende që ti bind ata të kthen dhe të pendon dhe të kthen në të vërtet. Për këtë arsia Ali ibn Abi Talib dërgon Bera ibn Azib që të diskuton me to. Kthen disa, me gjitha ta shumica nge. Pasta i dërgon Kajs ibn Saad ibn Ubad, polemizon me to, pendohen disa. Pasta i dërgon Ebu Ejub el Ansariu, diskuton me to, me gjitha ta shumica nuk i përgjigj. Ali ibn Abi Talib merr ushtrinë dhe arrin të lumi në Nahrawan nga ana verior, ndërsa ato u patën përqendru nga ana lindor. Dhe tha Ali ibn Abi Talib, asnjoni prej ju zgudzon që të fillon luft me to deri sa të lejojmë ne dhe deri sa dalin ato nga ana jo. Për këtë Ali ibn Abi Talib dërgon të delegacion pas delegacion që t'ja dorzojnë bitësit e Abdullah ibn Khababin, ato nuk e ndrojshin mendimin dhe thojshin krejt na e kena mby. Me gjitha ta iftoj, thuat në rivajet janë këthi kanë metën veç nimi. Atër e dulem prej lumin nga ana e veriut dhe me datën non, pra Ali ibn Abi Talib afërsisht ka qëndru një muaj të lumi në Nahrawan me shpresë se do të pendon dhe do të kthe. Ka morë gjithë mosat që të i pen të bind ato, me gjitha ta si që i ka përshkujt për nga meri Allahut, vrashësia të havarijët ka qenë e dukshme dhe ka qenë shumë shtirë të bindën dhe të kthe në të vërtet. Për këtë arsia për nimi që ndruan nga ana e lingjes të lumit në Nahrawan dhe me 9 safar të vitit 38 të i gjrejt, pasi që bindët Ali ibn Abi Talib se nuk ka zgjidhje me to, jep urdhër që të sulmohen dhe Ebu Ejub el Ansariun ja jep flamurin dhe i thot ti që ndro këtu dhe i thua. Kush vente Ebu Ejub el Ansariu ash i sigur, kush niset për Kufa me shku dhe hik prej betejes ash i sigur, ai që plagoset prej atyre nuk keni drejt që ta sulmoni pasi që ta plagoset. Nga sa Ali ibn Abi Talib nuk ish dal për ti mbyt, pa Ali ibn Abi Talib kish dalën që urdhin e Allahut me qun ven ato që e mbytin muslimanin, qëllimisht mbytën dhe donë të Ali ibn Abi Talib të arrin të mbytë si të Abdullah ibn Khababit. Kështo që shumica prej atyre u këthin dhe disa u nisën prej Kufe dhe disa erdhën të Ebu Ejub el Ansariu dhe u penduan e të qertë u mbytën deri sa për një dit apo një pjesë të ditës mbaron lufta mes Ali ibn Abi Talib dhe havarijëve të përqendruan në Nahrawan dhe nuk shpëtojnë prej grupit ati, vetëm se ma pak se 10 dhe shpërndahen dhe ikin. Ndërsa nga ushtria Ali ibn Abi Talib në një rivajet thuat se janë vra vetëm 2, në një qeter rivajet thuat se janë bid vetëm 3, e në qeter 9, 12 dhe 13. Pra këto janë transmitime që nga anë Ali ibn Abi Talib janë bit në luftën e në Nahrawanit që është zhvillu mes Ali ibn Abi Talib dhe havarijëve. Ali ibn Abi Talib donë të ti pushon zemra se vërtet ka qenë në të vërtet. Për këtë arsijem porositi që ta lipin atë njeri që nuk ka në ka dorë derisa të gjindet aji. Ali ibn Abi Talib nuk i pushon zemra, për këtë asije transmitot dhe kërkua derisa e gjetëm në skaj të lumit i cili
kish mbet në disa të mbytur mbi ta, e nxorëm ata dhe pom qatë mënir, kish qenë si në pat përshkrujt, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Atër e tha Ali ibn Abi Talib, o busqesh, dhe tha, sadakallah, Allahu e ka thonë të vërtetën, o bela ga rasulu, dhe pejgamberi ati e ka përcel emanetin. Kur jemi këtu, Ali ibn Abi Talib e ka pos zakon, nëse i ka pëlqe diska, ka thonë sadakallah, o bela ga rasulu, e ka thonë Allahu të vërtetën, dhe pejgamberi ty e ka përcel emanetin me përgjegjësi dhe emanet, dhe pastaj ka rënë sejdë duke falëndruar Allahun që ja ka mundsu të jetë prej atinve që i ka mbyt, ato të cilët ka thonë pejgamberi Allahut, mu kon unë gjallë, do t'i kisha luftu, si që është luftu populli Themudit, s'ka krijesa më të shëmtuara dhe më të urrejtura të Allahu Azze wa Gjell në nënkupën e që e litëse ato. Pa ta për nga meri Allahu në shumë hadithe përgëzoj ato të cilët imbisin khavarit, dhe Ali ibn Abi Talib o gëzu se ishte njani prej atyre që amunsoj Allahu Azze wa Gjell të arrin shpërblimin që para lajmëroj për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Mirë po ka parashtrohet pyqja, si konsideroj Ali ibn Abi Talib khawarijat? A i konsideroj si musliman, apo i konsideroj si jo musliman? Përgjigja është se Ali ibn Abi Talib i ka konsideru si musliman, dhe kja vendimi dhe mendimi shumicës të dietarve të Elisunetit dhe Gjemotit. Për këtë arsye, Ali ibn Abi Talib as nuk i ka zonë gratë e tyre robresha, as nuk i ka robru fëmijët e tyre, e as pasurin nuk ja ka morë. Për ata, kur e pyetën Ali ibn Abi Talib dhe i than, a janë qafira khavarijët? Tha Ali ibn Abi Talib, ato prej kufrit kanë hik. Ato pse dulën prej Ali ibn Abi Talib? Duke u frikë se po binë kofër, para ta tha prej kofrit kanë ikë. Tha tërë qenë kanë munafika. Tha Ali ibn Abi Talib, tha jo, se Allahu ka thonë për munafikat, wala jedhkurun Allah e illa kalil. Allahu nuk e përmendin munafikat veç pak. Po qka janë ja Ali? E pyten atërë qka janë? Tha janë vlaznit e tonë që i kanë dalë kundra nesh. Në gjerive qëtër thot, janë ato të cilët sprovat kanë kalu për rëth zembrave të tyre, ja kanë qërusit e zembrës dhe ja kanë shordhu vesht e zembrës. Thamu, wasamu, pja janë qëru dhe janë verbru, pasi që fitnet, sprovat kanë kalu prën atyre. Në njëri vajet, transmetohet nga Ali ibn Abi Talib, i cili dha një porosi dhe tha, nëse ndodh me një zaman, si që ka ndodh khavariqët me neve, tha shiqone, imamin dhe khalif, tha nëse ash i drejt, tha atere, ka të drejt që ti lufton ato derisa të bindet, nën krijetarin e drejt. Tha nëse krijetari është i shtrem, tha atërë s'kan guxim musliman që të ngritin shpatët kundra tyre. Thot nga se dhe fjala e tyre duhet mirët parasish. Dhe kjo është kriteri në këtë çështje që na ka i lënën Ali ibn Abi Talib. Ndërsa Sad ibn Abi Waqqas khawarijët i e mërtonte me emnin Fasika. Ndëgjo këtë rivajet që në transmiton Musab ibn Sad, i cili thot, e pyta babën tem dhe i thash, o baba im, a është kja jet që i përfshin dhe ka zbrit për khavarijët?
që Allahu ka thonë kul hel në nëbjukum bil akhsarina amala alledhina dalle sa'juhum fil hajatit dunja wa hum jahsebun anna hum juhsinu në suna. Thëtë Allahu Azza wa Jall, atë ju të regoj për më të dëshpruarit në veprat e tyre, ato që pretendojnë dhe mendojnë se janë të bo mirë veprat e mira, kurse të Allahu Azza wa Jall nuk kanë peshë dhe veprat e tyre asgjësohen ditën e gjykimit. Tha jo, biri jem, tha kia jetë ashtë për që i futët dhe krishter. Thot në dase që i futët janë ata të cilët përgënjështruan për nga merin Allah, ndërsa krishter përgënjështruan gjennetin Allah dhe thanë se në gjennetin Allah nuk ka ushqim dhe pyri. Tha ndërsa sa i përket havarijët, tha kia jetë ashtë për to që Allah në suratul Bakara ka thonë wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Pra Allahu Azza wa Jall nuk i ban të humbër vetëm popullin e shfrenuar fasika. Alladhina yanquduna ahd Allah min ba'di mithaqihi, ato të cilët e thajnë besën pasi që ja kanë dhënë Allahu dhe ndërprejnë lidhjet, ato lidhje që Allahu Azza wa Jall ka unu që mos të ndërprej. Pra Sa'd ibn Abi Waqqas nga ki transmitim në bëhet e qartë se havarijët i konsideron të si fasik. Pra mendimi dhe vendimi i Ehli Sunnetit dhe Xhamatit është se havarijët kanë qenën njerëz të cilët ju kanë verbëru si të tyre dhe ju kanë shordhu veshtë e tjere, me gjitha ta nuk kanë dalë prej dinit Allah, po ato konsiderohen si fasika dhe nuk konsiderohen si o musliman. Një karakteristik që është për të qudit apo është me vlerë për të dit se Ali ibn Abi Talib dëshpërohet dhe i bjen pishman pas betejës së Uhudit. Gjithashtu Ali ibn Abi Talib janë nis me çaj dhe brengoset pas betejës së Sifinit, ndërsa pas betejës së Nahrawanit, pra pas luftimit të Khawarijve, Ali ibn Abi Talib nuk dëshpërohet fare, mirë po gëzohet. Dhe kjo është për të marrë parasysh, nga se në përmes këtyre mojmë të dim se Ali ibn Abi Talib sa e ka qëllu dhe ku e ka qëllu 100% dhe ku ka qenë më afër të vërtet. Për këtë arsye havarijët këtë që ndodhin luftën e Nahrawanit nuk e harroj, në veçanti ato që shpëtuan në luftën e Nahrawan. Kalon viti 38 dhe në vitin 39 përfundimisht Ali ibn Abi Talib bjen dakord me Muavijen që Muavija mos ndërhin të tokat e Irakit dhe Ali ibn Abi Talib mos ndërhin në tokat e Shamit. Ndërsa në vitin 40 pasi që Ali ibn Abi Talib si pas transmitimeve më të vërteta i plotson 63 vite, pra Ali ibn Abi Talib i mbush 63 vite në moshën e pejgamberit Allahu që ndroi jetë dhe në moshën e zaventit të pejgamberit Allahu Ebu Bekr Siddiqut radiallahu an, që gjithashtu dhe ai vdes në moshën 63. Ali ibn Abi Talib faktikisht si pas disa transmitimeve para lajmëron dhe dhjetë se Ali ibn Abi Talib i afrohet e manetit me jadhon Allahut Azze wa Gjell. Ali ibn Abi Talib, e cila është e prerë dhe pa dishim se e ka ditë fort mirë se Ali ibn Abi Talib nuk ka për të vdek, pa Ali ibn Abi Talib e ka ditë se ka për të mbyt dhe ata shehit.
transmeton ima muslimin sahihun e ti, thot për nga meri sallallahu alaihi sallam, ka qenë në Mekke, në kodrën e Hiras, ko gjindet shpela Hira, ko filloj zbriqe e Kurani Kerim, ishte për nga meri sallallahu alaihi sallam, Ebu Bekri, Omeri, Othmani, Ali ibn Ebi Talib, Talha dhe Zubej, dhe filloj guri me u luhat, për deri sa ato ishim bitan, qka tha për nga meri Allah, tha ihde, tha qetsov, fema lejke, illa nebijon, e u siddikun e u shahid, tha qetsov, se mbiteje nuk janë përvece, për nga meri Allah, besniki dhe dëshmor. Nga kja dit, Ali ibn Abi Talib prej Mekke, e dinte se ka me vdek si shahid, pa transmiton Zejt ibn Wahb, i cili thot, kur ardh Ali ibn Abi Talib të bisedon me Khawarij, tha u ngrit njani që e quajten El Gjad ibn Ba'ja, dhe i tha, ittaqillaha ya Ali fa innaka may, tha ke frik Allahu no Ali se ti e i vdekut. Ali ibn Abi Talib tha jo vallah, Ali ibn Abi Talib jo i vdekur, pa Ali ibn Abi Talib i mbyt dhe tha, Ali ibn Abi Talib ka mu godit në këtë vend, pra ka mu godit në kokë, dhe Ali ibn Abi Talib nuk vdes deri ta ti përgjakët mjekra e ti. Shtu thot, Ali ibn Abi Talib thot, ahdun mahud, ta premtim i paluhat, wa qadhaun muqda, taktim i paluhatur, wa qad khabe man iftara, ta vërtet, ka hum dhe ka dështu, a i cili qet iftira, do me thonë për nga merit Allah. Nga ki rivajet, na bot me ditë se Ali ibn Abi Talib dhe rivajeteve të tjera, si që shënojnë se dhe ka me ka ditë se ka me vdek një rak. Pra e besimi Ali Sunetit dhe Gjemot, se Ali ibn Abi Talib e ka ditë se ka me vdek shehit. Mirë po, e ka ditë se një rak apo jo, nëse këto rivajete janë të vërteta, nga se disa dietar i kanë konsideru prej transmitimeve të mirë, atër Ali ibn Abi Talib e ka ditë se ka me vdek në Irak. Pra ndonjë e këtë transmitim që në transmiton Ebul Eswed, i cili thot, e kam dëgju Ali ibn Abi Talib, i cili ka thonë, kur isha në Medinë, tha u pregadita me unis për Irak. Tha kur isha Medina, tha u pregadita me shku në Irak. Sa e nova kamën deve, erdh Abdullah ibn Selami dhe i tha, për ku je nis ja Ali? Tha jam nis për në Irak. Tha nëse ansh e vërtet se ke me shku, tha nuk thesh për të godit moja e shpatë. Shka i tha Ali ibn Abi Talib? Tha vërtet, e kam parasish se e kam dëgju për nga mërin e Allahut në këtë mënirë. Tha Ebu Lesved, tha kur e kam dëgju këta jam habit. Ndërsa transmiton Ebu Fudal e Lensari el Bedri, tha Ali ibn Abi Talib u smu dhe shkova me vizitu në Medinë. Tha dhe u friga se po vdes Ali ibn Abi Talib, dhe fillova t'i jep gajret, më tha Ali ibn Abi Talib, tha jo, tha prej kësaj smundje unë nuk vdes, tha nga se pejgamberi Allahut më ka njoftu dhe më ka thonë, s'ke për të vdekja Ali, derisa kjo të derë gjak e ta për gjak ketë, do me thonë, të derë dhe gjak në ketë onë, a fërveshit në kokë, dhe ta përgjak mjekrën Ali ibn Abi Talib, që të shkon të Allahu Azze wa Gjell si shahid, dhe Allahu Azze wa Gjell ta begadon
me gradën e shahida. Ndërsa një rivajet tjetër na tregohet se thuaj se Ali ibn Abi Talib e ka ditë dhe mbytsin kushdo qëtë. Për këtë arsye kemi disa transmetime dhe s'jam të e prejë se janë trismatime të vërtet, nga se një dietar që i quajtën Ahmed Mirjin el Belushi i konsideron këta transmetime të vërtet. Pra ne i mormi me gjitha ta me rezerva, me gjitha ta Aljem Nebi Talib e ka ditë se ka me vdekshe i transmeton dhe thot se Aljem Nebi Talib kër e ka po Abdurrahman ibni Mulgjimin apo Mulgjemin, ka thonë kja mbytësi im, ka thonë në tregot të mbytëmi, ka thonë së më ka mbytë Allah që të kena drejt me mbytë. Allah së më ka mbytë që të mbytëmi, se kam këtë drejt që je, edhe pse ka ditë se kush ashtë mbytësi ti, a ish Abdurrahman ibni Mulgjim, i cili ishte prej Paris dhe grupit Khawarij. Derisa një transmitim e transmiton Ebu Mejles, ndëgjoj me vëmendje, dhe kuptoj e vlerën e Ali ibn Abi Talib që vërtet sposedojnë fjal për që adhon hakun Ali ibn Abi Talib. Erë njëri dhe njoftoj Ali ibn Abi Talib dhe tha, në Kufa ka një njeri prej Emen, prej fisit Murad, e kishte Abdurrahman ibn Meljem, thaja Ali, ke kujdes, se ka ardh me të mbyt. Qka tha Ali ibn Abi Talib? Ali ibn Abi Talib tha, me çdo njeri janë gadime lagë, dhe ato janë të sigur që të mbrojnë prej çdo të keqe, ndaj kaderit që është shkruajt mos me ndohë. Tha nëse Allahu e ka caktu dhe këto rogëtar tha të rriqë, dhe këto rogëtar tha të rriqë. Tha wa indel e gjel gjunnetun hasin, tha e gjelit është një fortifikat e sigur. Pra tani për e vitalis pranon të rojë, dilte në mëngjes i zgjonte musliman prej gjumit dhe thonte es-sala, namaz, o musliman, namaz, namaz ja është ma i mirë se gjumë. I zgjonte khalifja e muslimanëve, pse joroj, pse truproje jo? Tha nga se i kam di truproje prej anës Allahu që i ka çdo musliman dhe atë e ruajnë besimtarin prej qdo të keqe për derisa taktimi Allah nuk vjen që me ndohë kod vjen e të reqen prapvi. Pa ta mjaftojnë këta trupror. Dhe Abdurrahman ibn Mulgjim o olën me tre shokët e ti qajten dhe i kujtuan shokët e tiren të khavaritëve në Heravan dhe tha, qëfar vlere më ka jeta jonë pasi shokët e tonë shkojnë në khiret. Tha zban na me shid vetën tonë për Allah. Ndë gjë pra, qka bojnë shibet ndinë, këta pe japin, pe flijojnë vetën e tire për Allah, dhe thoj, nëse shkojnë dhe kokat e dalalet, kokat e të humbërve, tha imbismi edhe i rahatoj musliman. Tha nëse shpëtojnë, tha këthemo edhe hakin e kena nëzirë, edhe mleftin e kena shprej. Tha nëse vdesmi, tha ta që Allah në ka pregadit, ashtë më e mirë se dunjoja dhe që ka konta. Pra këto janë elu dalal, këto të cilët e kanë hub udhën bezdit, të cilët pretendojnë se veç këto në hak dhe dunjoja në dalalet. Këta të cilët i shurdojnë vesht me ngu hakin dhe të vërtetën, për këtë arsije majspari binden e pas ta i lipin argument, ndërsa e lisuneti dhe gjemoti një e lip argument për të bin, nga se haki dhe vërtetën
është e humbër për muslimanin, ku e gjen e merë prej kujdo ko, nga se është i varfër për të. Havaritët jo, ato janë bindë se Alim në Bitalim ka dolë për feja, pa atyre ju ka nevojit dhe vetën për krari, me gjithë dhe një argument që ja për kran idejën e tyre, se kam posë në dërmend vileforëm, mu bindë atë që e flisë të që iftën të Alim në Bitalim. Atër Abdurrahman ibn Muljem dhe gjithashtu tha une do t'ju mjaftoj për Ali ibn Abi Talib, une do t'a mbis. Shoku i tij u ngrit El Burek ibn Abdullah et Temin, krej pe fizit Temin. Ki Bureki tha une do t'mjaftoj për Muavijen, do t'a mbis Muavijen. U ngrit Amar ibn Bekër et Temimim, tha une do të amiti Amar ibn As, këto të tret, dhe do t'i rahatoj musliman. Ali ibn Abi Talib ish në Kuf, Muavi ibn Abi Sufjan ishte në Damask, Amar ibn As ishte në Egjipt. Për ata, tha në ditën e 17 Ramazan, morën besën Allah, se s'ka me të rathu asë njoni prej nesh, këtë vejnë e sabohu, ditën e 17 të Ramazan, vitin 14, gjdo njëri prej nesh, ka mungrit me mbytën për atë që është betu, ose ka me fliu vetën e vetë. Edhe u thuan për të pregadit, blejtën shpata që e shtinën në hel, 14 dit e lanë në hel, e pastaj, Abdurrahman ibn Muljim arriti në Kuf dhe shkoj të Shebib ibn Bajrah dhe tha kam ardhen me kri një pun të ma, am shoqëron ta, tha qar pun, tha ke dëshirë të mersh pjesë në qatë pun që t'jesh i lumë të rëndunja dhe në kiret, tha qar punë, tha me mbit atë që na i mbiti vlasnit to. Tha kanë, tha Alim në Bitalim, tha runa Zot, tha mu paskon dikush qeter, nashte e kisha pranu. Ama Alim në Bitalim, me mbit atë të cilën, ka fliju vetën e ti dhe ka dhonë qdo sem për dinin Allah, aj që e pranoj dinin Allah në fëmijeri, dhondrin e pengamerit Allah, dhe filloj kemi fol, tha, nuk ash a i cili na i ka mit i badet gjit, a nuk ash a i cili na i ka mbit ato që i kanë ther namaz një badet në gjerim, deri sa e bindi Shebib ibn Bajran, dhe ra dakord dhe i morën shpatët, natën e gjumo në mëngjes, o mshefën të derën, ku ka me dal Ali ibn Abi Talib, dhe dul Ali ibn Abi Talib në mëngjesje ka pos zakon dhe tha e Johannas e salat, e Johannas e salat, o njerës namaz, namaz. Atërë unë gritë që bibe dhe u përpich me jam shu, mirë po se ne goditi dhe jam shoj deras, e unë gritë më i keqi prej të mërome si që ka arë në rivajete, se i keqi parë asha i cili e ka therë devën e salir, e i keqi mram, ash Abdurrahman ibn Muljim, i cili o ngërit dhe i tha el hukmu lillah, gjikimi ta konë Allah, jo ti e o Ali dhe shokve të tu, dhe vërtet, jam shoj Ali ibn Abi Talib, në kohë, deri sa u dërë gjaku, dhe ju përlim jekra ndërshme të ti, dhe ra Ali ibn Abi Talib dhe tha mos ju ike, mos ju ike, dhe musliman vërtet e kapën Abdurrahman ibn Muljimin. Erdh mjeku Ali ibn Abi Talib që e quajtën Uthejr ibn Amr dhe të ndoj që bën një operacion, mirë po e pose trunt e Ali ibn Abi Talib fillun mi dal prej plagës, u bart Ali ibn Abi Talib në shtëpin e ti dhe porositi që ta solin
Abdurrahman ibn Muljimin dhe i tha pse kështu, tha une, tha atë të cilën dashte me arrit, tha arrita, tha nuk të kanë bon mirë dajteje, tha ti ki bon mirë, mirë po tha une, hakin e vlaznive të mi kam dalë, kam dash me nxerë, atër mjeku e porositi Ali ibn Abi Talib, që të len emanetin, që të len testamentin, edhe porositi dhe propozoj që të emërton, kush do qëtë khalife, pas Ali ibn Abi Talib, dhe pyetën than, a ban që të jetë Hasanim, gjaliot, Ali ibn Abi Talib, thas nuk ju tham po, e as nuk ju tham jo, tham aftoni Hasanin dhe Husejnin, hinën në dhom, Hasani dhe Husejnin, Ali ibn Abi Talib, ja dha këtë porosi dhe tha, keni frikë Allahun azze o gjel, dhe mas ju mashtrohet dunjaja, edhe ju nëse ju ngaren mas juve, dhe mos u dëshproni, për atë qis ju vjen prej dunjaf, thuani të vërtetën, ku do të që të gjindeni, tha më shironi jetimat, ndimoni nevojtarit, tha punoni për ahiret, se keni me dal një dit për Allah tuaj, dhe tha që ndroni me atë të cilën i bat pa drejtësi, kundra ati që ban pa drejtësi, dhe veproni me atë që ju ka porosit Allah në Kur'an, dhe mos ju frikni askuj, po folne të vërtetën dhe veprone atë. Pasta ju drejtu gjallit të ti, Muhammed ibn Hanife dhe i tha, andë gjova, qka e porosit a këta të ditë, tha po jo porosit i dhe juve, dhe lan një testament më të gjatë, Ali ibn Abi Talib dhe tha, nëse vdes, tha e mbyt një ketë që më kam bit, tha keni kujdes dhe mos e masakronim, pra rivajetët që i thua, ja kanë prej vesht, ja kanë prej dur, ja kanë prej gjuën, e kanë gjek me zjarë, nuk ka të bojë me të vërtetën, Ali ibn Abi Talib dhe këtë gjengje, i porosit dhe thot, nderone, jepni me ngronë, jepni me pi, mos e turturoni, nëse vdes, tha mbytne, se Allahu azze o gjel, ka thonë Kurani Kerim, aj që mbytet, nëse jes gjall, tha une vendosim, qka me bo me ta, pra si du, ja fali ati, mirë pa Ali ibn Abi Talib, jetoj ditën e gjumo, dhe ditën e shtun jetoj, ditën e dil në mbramje, Ali ibn Abi Talib, pas i veqor, la testamentin dhe tha nuk përmërtoj kërkan khalife, nga se ai që ka qenë maj mirë se unë, kërkan se ka emërtu. Aja është pengamberi Allah, e ai që është gjithashtu maj mirë se unë, ka emërtu, tha për ata une, si jam asë ka emërtoj, e asë që nuk emërtoj, tha po që ka kemi thonë Allah tanë, tha kam i thonë Allah tim, kam i thonë më kanë bo, jam përpich me vepru me të vërtet, deri sa kam qenë mesin e tyre, jam përpich me përmisu, deri sa kam qenë gjallë, e pas taj ti parisim kimor, i kam lonë kujdesin tanë, ti o zët i mafë, më mirë din të veprojsh me to, në atë manirë që i takon atine, ose i përmison, ose i devion, që atë manirë që e meritojnë ata. Pra Ali ibn Abi Talib, rahimehullah, vdes ditën e dillë, pra vdes në ditën 21 të muajit Ramazan, të vitit të 40 të Hijretit, dhe lajnë Ali ibn Abi Talibin, Hasanin, Husejni dhe Abdullah ibn Gjaferi, pasaj e bin gjenazën dhe ja fal gjenazën Hasanin, gjali ti dhe vorosat Ali ibn Abi Talib në Kufë, edhe pse saktësisht nuk dihet ku është varri Ali ibn Abi Talib, nga se Ali ibn Abi Talib e kanë voros gjatë natës në kohën e Sifirit, është voros ditën e dill Ali ibn Abi Talib në vitin 40 të Hijret, disa thonë te filan xhamia në Kufë, disa thonë se gjali ti Hasani e ka morë kufomën e ti dhe e ka transferu në Medinë, mirë po e që vlenë Medinë, si që thotim një tejmija se nuk ka e vërtet, si që pretendojnë dhe mendojnë, shijat se vari Ali ibn Abi Talibit gjindet në Irak, në vendin e quajtur Nejef. Nuk ka shë vërtet,
nga se ki var është zbolu pas 300 vite, si thot Ibn Tejmia, mendimi Ibn Tejmijës dhe djetarët e Alisunetit, se në këtë var ka mundësi të jetë Mughira Ibn Shobe, a është e prerë se Ali Ibn Ebi Talib nuk është në dvend. Pra Allahu Azza wa Jall shijave të shëmtuar nuk ja ka mundësu që me dit dhe varin e Ali Ibn Ebi Talib, dhe kja është një rahmet prej rahmeteve të Allahu Azza wa Jall ja ka që muslimanve. Burek Ibn Abdullah shkon në Damask njëjtën dit dhe jam shon Muavijes kur dale pa namaz të sabau, mirë po nuk e mbyt. Vjen mjeku i ti e Saidi dhe i thot Muavijes, kjo shpat qenë ka shumë e helmum, zge dhe njënën prej div, ose nxej një zhik dhe vojnë vendin e shpatës, ose ta jap një ilaq që e pin ata, mirë po s'ka mundësi fmi momelin. Muavi ibn Ebi Sufjani me ndot dhe thot pa i përket zjarmit jam ma i dopë se të bajnë sahabë. Sa i përket ilaqit që nuk um len pas me lin fmi, tha ndoshta do të jetë ma e letë për mu, nga se Allahu ma ka begatu me di fmi, e ato janë Jezidi dhe Abdullah. Dhe i pët ilaqim, shërohet Muavije ibn Ebi Sufjani dhe nuk thuat nuk i lind fmi pas këti rastit, dhe e mbyt Burek ibn Abdullah e Temimin për shkak sulmit që ja ka bo Muavije ibn Ebi Sufjan. Ndërsa Amr ibn Bekër e Temimin arrin në Egjipt, atë dit ka qëllu Amr ibn Asi i smuar prej barkut dhe s'ka pas mundësi me dal në gjami. Në vendin e ti ka dal imam Kharijë ibn Hudhafe. Kharijë ibn Hudhafe dhe jam shon dhe mbit Kharijë ibn Hudhafe dhe zinjet Amr ibn Bekër dhe solët para Amr ibn Asit dhe thot kush an kim, thot ki është Amr ibn As, a nuk është ki që unë e kam bit, thot jo, po të atë të cilën e kim bit, është Kharijë ibn Hudhafe dhe e zonë dhe ketë dhe e mbysin. Pra kështu mbaron kjo qështje dhe mbaron gjithashtu ajo që ka ndodhë mes Ali ibn Ebi Talib dhe Kharijë. Pra Ali ibn Ebi Talib vdes dëndatë prej kësaj dunjas pasi që i mbush 63 vitë, e apse e kam parasisht se janë disë rivajete dhe thonjë se Ali ibn Ebi Talib i ka pas 65 vite, në një transmitim tjetër thuat i ka pas 59 vit. Për këtë arsye kur ndëgjoj Sa'd ibn Waqasi për mbiqen e Ali ibn Ebi Talib, u brengos fort dhe tha 4 hadithe i ka thonë pejgamberi Allahu për Aliu, njonin me ma pas thonë për mu, i kishtë qenë ma e mirë për mu se sa dunjoja dhe qka konë të. E para, i ka thonë pejgamberi Allahu luftën e Hajberit, nesër ka me ja dhonë flamurin pra komandën një njeriut që e donë Allahu dhe pejgamberi Allahu. Omer ibn Khattab i thot, kur s'kam pas qef mu bon pris, përveç këtë dit. Kur s'kam pas qef me mbon komandan, përveç këtë dit. Edhe pse, ta fitoj këtë përgazim për nga merit Allah, ta u zgjumë më njës nesër, si cëli kish dëshirë ti thot, bujrë vlamur. Shqoj për nga merit Allah, ku është Ali ibn Ebi Talib sash? Ta qka ka Ali ibn Ebi Talib? Tha është i smut prej sive, tha bërë. Dhe për nga meri Allahut pështim, nësit Ali ibn Ebi Talib dhe ja fërkon, shnoshet Ali ibn Ebi Talib, si kur mos me pas kur gjon, dhe ja jep flamurin, dhe i thot kja që e donë Allah, dhe për nga meri Allah, dhe kja donë Allah, dhe për nga meri në Allah. Pra, Abdurrahman ibn Muljëm,
Njeri më i shëmtum e mbyt atë që e donë Allah dhe pejgamberin Allah dhe shpreson gjenetin Allah. Para ta vendimi Alisunetit dhe Gjematit arse Abdurrahman ibn Muljam me mbyqen Ali ibn Abi Talibit e meriton zjarin vetëm nëse donë Allah ja fal nga se nuk ka dol prej dinit Allah. Kja është vendimi Alisunetit dhe Gjematit nga imbicit dhe Ali ibn Abi Talibit. E ditë hadith Thasad ibn Waqasit për nga meri Allahut licat për të buk kanë do të lojnë mbi ka qishë të Medinës. I tha Ali ibn Abi Talib tir, Ali ibn Abi Talib unë bështet për i muri dhe tha ja Rasul Allah po i merë me veti burat po më lenë me gratë dhe me fmi dhe unë bështet për muri dheri sa u plënos shpina Ali ibn Abi Talib ardhë për nga meri Allahut e fshinim Ali ibn Abi Talib dhe i tha ja e baturab o baba i dheu dhe për këtë arsie Ali ibn Abi Talib ka pas dëshirë që me ther baba i dheu tha nuk je i knaqur të jesh tip në pozitën e Harunit që ka pas ndaj Musaj përvece pas me i skopi nga me pra pozitë jote të unë është si kur pozitë Harunit të Musaj vetëm se pas me i skopi nga me i pushon zemra Ali ibn Abi Talibit dhe gëzohet me ketë gjithashtu Muavija ibn Abi Sufjan ku erë lajmi se e kanë bit Ali ibn Abi Talib ja nisi me qaj Muavija ibn Abi Sufjani bashkëshortje e ti i tha ja Muavija po qonë për ata që gje e luftove tha esh tha ti nuk e din se unë meti qka ka unë me vdekje në Ali ibn Abi Talib esh sa diturit të modhe ka umeti me vdekje Ali ibn Abi Talib derisa Muavija ku lufton të me Ali ibn Abi Talib nëse se kupton të një qështje ndi i qënë të letër Ali ibn Abi Talib ma fjaro këtë qështje dhe ja këthende dhe këtë Muavija shprev dhe të regoj kur vdic Ali ibn Abi Talib tha sa diturit të modhe kam përfitu prej Ali ibn Abi Talib val, kam do të pys pas vdekes Ali ibn Abi Talib vlau i ti od be tha u lezonin se po të nin po të ndëgjoj sham lit edhe i dhron tha esh tha sa të më interesu qka me ndoj nga se unë e di qka ka humb umeti muslimanve me vdekjen e Ali ibn Abi Talib na transmeton një andër Omer ibn Abdulaziz dhe me këtë andër e përfundojmë dersin e sotëm që do të vazhdojmë dersin e arsëm inshallah me një përgazim dhe me një para lajmërim që në lajmëroj për nga meri Allah për nipin e ati Hasanin birin Ali ibn Abi Talib atë që e dënë të për nga meri Allah dhe boni dua që Allah ta don atë që e don Hasanin gjalin Ali ibn Abi Talibit që aj me vepër e shënoj historin islame dhe i bashkoj zemrat e muslimanve në atë manirë si që para lajmëroj për nga meri Allah Omer ibn Abdulazizim transmiton thot e kam tha në ndër për nga meri Allah ishte ullur Ebu Bekër Siddiku dhe Omeri me ta dhe unë ishna bashk me to ja pra usol Ali ibn Abi Talib bashk me Muavije ibn Abi Sufjanin dhe e shtinën me një dhomë dhe jam bilën dhe tha unë e shiqojsh në kadera skaloj një qas dol Ali ibn Abi Talib duke u busqesh dhe tha ka dhali wa rabbul kabe tha ka gjiku për mu pasha zotin e qabës dol mas ati Muavi ibn Sufjani dhe tha gufir Ali wa rabbul kabe ma fali Allahu gabimin pasha zotin e qabës vërtet ke është dhe qëndrimi Alisunetit se aj më afer vërtet është ishte Ali ibn Abi Talib që meriton që Allahu të gjikon në favor
Tali ibn Abi Talib dhe Muavijas, ash Allahu që ja fal dhe para lajmërojnë Kurani Kerim se ja kanë fal, si ja ka fal, qila qëndrimi Ali Sunnetit, do të shohim inshallah në dersin e arshëm, nëse Allahu azze wa gjell e cakton dhe nëse e gjeli ban sabër. Wa akulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa allah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah.